Ju falenderoj shumë. Kam dëshirë me falenderoj Zevdetën për buk çfarë babet. I babi jashtë zakonshëm, mashot jashtë zakonshëm, gjysh i mrekullueshëm, artisti madh. Nuk e di se sa të fokusum dhëtë me gajnë unë dhe Mario, edhe fëmijët tonë, për mirujt emrin e mirë edhe të madhë që i galonë në Shkodër dhe Shqipëri. Shpresoj të dalim, por besoj që një ndihmë e madhe ka me kenë edhe baba prej nalt, duke e namëroj, duke u lutë për ne, se me punën e ti, me moralin e ti edhe në mënyrën se si ai është sjell jetën, na ka bërë jetën shumë më të lehtë edhe më të përballueshme. Kështu që e falenderoj nga zemra, nuk di se sot jam emocionuar, s'kam kënë më herë, po sot nuk di as si të rreshtoj fjalë, njëkohësisht kam dëshirë që ju falenderoj edhe ju, kolegët e babës, prej shumë vitesh, keni dhënë dhe keni marrë me te pasionin për punën, pasionin për njerëz si legu një herë në përgjithësi, sot nuk është më kjo, edhe unë ju përgëzoj për këtë jeni një brez që keni rujtë marrëdhënien njerëzore, jashtë zakonisht shumë mirë me njëri tjetrin, ne nuk e kena sot, për fat keq. Edhe për këtë ju përgëzoj dhe jeni shembull për ne. Ju falenderoj nga zemra, falenderoj publikun e ti, dhe kam dëshirë me qenë se sot është, po them, hera fundi që kjo është fizikisht në dalin një qeni, ne të dhurojmë një duar të rëkindjet fundit në ambjendit në të.